21 vjet luj bixhoz. Kam 21 vjet që vras veten time. Po, vërtet ajo. Edhe ai ka vrë veten e vetër. Më keq e ka ve. Ai më mirë të vdesë se sa të rrijë i gjallë. Më mirë të vdesë, o Petrit. Nena të Është e vrapë vërtet, është e vërtet o vlla, është e vërtet o vlla. Është e vërtet o vlla. Kështu po. Kështu ka thënë gjysh edhe ajo Alex, ka Po, thënë Pa, mami po, e parë se Po, shqipet. atë tjetër me thënë, tjetër me Po, bo, mashtru si mojsi. shqipet në fytyrën, gjënja Aleksin, e pash ata. E pash në video. Ishte i vdekur. Ma e pa reagimet. Me ro... Ku di unë se kush është ai person në plak? Ku di që unë? Ishte i vdekur Alex, i Po i, vdekur. po i vdek për... O ma mirë të vdes, o vlla. Ai ka për ta varë veten manja men, mos e varë veten në sheli plaqa. Qa qenje se ai ka për të varë veten. Po Po Petrit. pa të shpëto edhe Nuk do familjarët. kush me vra njerëz, o Petrit Loku. I shpëtohet paktën mos ju mese në pik në zemër. Rob të shtëpisë o Petrit Loku, mund vrasi veten në qeli mrena. Unë të jem që ai e vrasja, shiro. Po inshallah vret o burr vetën o burr, inshallah vret o burr. Jo më bursa, gjinaf me e vra më bursa. Jo më burr vet, se nuk e vjen, nuk e Po, vjen Petrit. unë krejt, Po, krejt rob, aty shpi, me dy unë me e dy vras engjëj, vetën nga shiro. e një e një engjëll Po me të në ty o Petrit Loku, të E ecë vras me veten, hamër o ti. Mesi. Për këtë të robëve, baba em ka punu shofer, ka pas shtyp një kinq. E ka pa kinqin të shit të dhënë jetë. Baba em hala e tregon historinë e kinqit. Ne i presim kinqat, po kur e shtyp si atë dhënë, o Mesi, është krimi i madh ky. Po është pa dashje, nuk është Në rregull për momentin, për momentin Nuk Alex. pa të bëj Po, kur paragonin qetësohet me një. njëri? Po Alex, ta bëj pyetje. Për momentin në rregull, se e gjak nxehtë. Pastaj, ta bëj pyetje, o ti Petrit Loku. Ti që rrin TikTok o Petrit Loku, tu ec me kamerën për TikTok, shit doli njëri e shkele ti Petrit. Ç'a do Po bëj? ja, se jam kurv, unë jam kurv për ata hes me TikTok o vlla, unë jam Jo, kurv. marr Petrit Loku, po njerëzit kështu Po po i jo, thonë. po ta thot Loku se unë jam kurv o vlla, pik. Jam kurv. Po që jo, ma pira Petrit, ti, që më kanë ardhur jam mua, kam kurv ecur që unë. Ti moni ideun, jam kurv që ti moni i pa rrip, jam kurv që bëj live, e jam kurv që bëj video të hec, e jam kurv që rri tu fol në telefon, e jam kurv që bëj parakalime e kështu me tip garipi se kam makinë më të mirë sa e tjetri, e jam kurve, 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 kurv. Pik. Pik. Pik, edhe pik. No, Mirë, tani që lloj që kanë, po për momentin. Se vret fmine, vret fmine hujo më si dota. Ore, No, në më si rregull, o dota, Petrit, no. si duke gjiku tani se ti je i lirë tani, po imagjino kur dihesh të mund kap edhe ankthi. E kam psu në unë më si dota, mund me spirdic. E kam shu gocën e hujt në tjekullat e lokalit Pinagjinalit. Në tjekulla, ka ra prap maskanit makinës. Gocën e huj. A gjallë, cuca huj, më kanë kapë, më kanë fut në mrena, e një në qetrën, e kam shku në Tiranë, më mbrapa i kam bë vizitat cuc huj, e s'kam hik për vendngjarjes, po e kam marrë si u kthej gjua gocës, e gjë se ka naj mirë ditor shtu, le të le të thotë se jo, e kam kap, e i kam zërë gjunën gocës, kur kam shku ke spitali, e sa kam hi mrena këtë djere ka fillu cuca tu qa. E më ka thënë doktori, mos u shqetëso se ka pshtu, inshallah s'ka thënë ai brin. Po Petrit Loku, shi ta them mos i not Edhe mu kujër, ka Petrit, mos i ka not kjo kujër. më si dota. Mos i not kujër, ti janë rrojmë si Mos ma, i not vet mos kuje i më not si kujër. dota. Krejt ti bashkë që më si dota, o zot, o zot, o zot të pereni. O zot të pereni me marrë vesht, e në ej, njëna familja më si dota, kanë qenë nënë e bab me smund keqe. O më si dota, ja qisha nënën me mbyll shpejën krejt, u mbyll shpeja krejt o Pra, më pra si dota. puna Zotit më Petrit, nuk e ndalon dot më. E di o vlla çko, e di o vlla çka kanë qenë ditë e fundit fëmijëve që aty, Po pse Petrit, me në lagjet mua? teme, në lagjet teme i ka dal nana vet përpara ka vdek nana, ka shku djali ke shtëpia, ka fut durt në priza, ka vdek nana djali që ditë i ka parë dita djalit, o zia. O zia, aksidentet, edhe fatkesit i marrt Zoti, marrt mu Zotit parin, o Petrit, ta them drejtën. Mu mos mbrasi dora njerit. Po kështu që ndodh aksident, Petrit Loku ka ndodh çdo lloj njeri, është puna Zotit, atë fatkesia jo Petrit. Kash. Rëp. Unë për veti, Hajde, për mos momentin tani. është Po e di unë se sa dëshahem nesër. E di unë që të shkojnë videot virale. Ne pas janë të të harë Do motën në stakur me të Po shapu. shani, Si do po them shani gjama, që ato njërë. Po e drejta është kjo. Kjo është e Po drejta. Alex Visha. Ju shani, Po Alex Vi- bëni që doni. Ti ke kalu hallet vetë, ti që të shanë ty ja shifsha të vdek në arkivol, edhe i Edhe notë unë ati. po, edhe unë O, po. Mesi. Edhe mu të parit, Unë e kam notë. fal burrin e huj o Mojsi, na e kena fal. A ke fal, Allah ta Baba, bafë zotin. kanë dashtë ma majt në burg burrin e huj, kena shku e kena firmos bab, vlla, edhe unë. Direkt me dal prej burgi. A ja borë një ati Alex. Jo, jo, rrep se është aksident, o vlla. Është aksident. O, Alex, Vlla i rrep që të ti që ka shpizë. bo aksident, vlla jem, ka vdek në Beograd aksident. Po Alex Visha ja Mo- borë mo- një Ka mo- ati. shofera me Mo- babën mo- në ato. Mu për veti o Alex Visha, edhe ti Mojsi Doda, mu për veti baba i fëmis e nona fëmis nuk ka bo mirë atëherë si më ka fal mu. Ja, ka ke shumë gabim. O, o, Ah, o, Petrit, Nuk ka pa bo lea mirë baba i Petrit Logo. fëmis. Për mua, Pa lea ej, për Petrit mua Logo se fal nonën e motra. Cuca tani Pa aty lea vjeç, Petrit po foti mirë ku e shpia. familje, po Po për mua nonën s'ka e bo mirë motra, si po ka sha fal burr, atëherë. pri mirë dite, pri Kukësi, pri Shkodër, pri o, çdo Tropoja. lloj, jo, Kuksi E, mirë ditë, Pri Kosovë, Gjirokastër, ka do. Po qëta se verujnë kanunin njerë, por në kanun nuk lejohet o Petrit. Rëp. Po s'lejohet o Petrit, Vlla, ai është i një herë di. ke çështje ta ta marrim, është shumë e dhimbshme se ka ndodhur tash. E dhemshme është o figurë. Jeta vazhdon o vlla, sikur ka vazhdu për kret ne. Jeta vazhdon, i ka ik vllai i këtij, më ka ik Mos i vllai. not kujer ti çuna, Na ka mos i ik not. kret jena të prekëm na për familje, me të E ri. vërtet. Se me nana e me baba, Normal, sikur e ti edhe deri moshën e djali. vet, kretëve do na ikin, do ikim edhe ne. Po Alex, ata thami gjë Alex, me mnodh mu nesër, me mra dikush me makinë, ja la manet vlezit mi, ta falin me gjithë zemër ditën tjetër, Petrit Loku. Po ja thotë e Sepse zemra eme, po është nuk e fati thotë ai keq. tjetri më Mojsi. Ty bravo qoftë se e ke zemrën e fortë. Një e tha, shërroft po, Krishti syt nuk e bajnë Petrit gjithë Loku ata. me gjithë zemër ja u hap, ata mos i zonë zotin vart, po nuk e falin ditën e parë dhe me ardhe edhe në varrim. Petrit Loku, sepse O, ai vlla, është dëgjore, i sa di. ai Që që unë është për, i tim ej, është unë për problem. Skenderin, unë e kam ditë si i kanë bërë këtë gjëna, unë e kam ditë si i kanë falë, unë e di për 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 ziun e për Skenderin, për unë e di si i Kanë kanë dasht e di me për dënu ta. 15 vjet burrin e Po, huaj. e di, e di, e di, e di. Na kena se- shku direkt qatë ditë, e kena pas varrin në shtëpi ku fomën, kena shku e kena firmos o Petrit. Është Edhe aksident, pje o nesër Petrit, me është fal, po me aksident. fal. Është aksident, o vlla, a vlla jam i Po ne 23 vjeç. quhet aksident o Alex, quhet e pa dashje. Quhet pa dashje në gjuhën shqiptare. Aksident është Të në di, gjuhën angleze. unë un për veten time, o Zio, ju ja u bëf zoti mor, nuk e di se si, po zoti Te mor kishe ja u fal bëf, ti po unë për Petrit? veten time, nuk e di që ato kisha bën, le si pritë Po se që ishin në kurgjon, kishe fal ditën e parë. E kishe fal o Petrit ditën e parë. Edhe vëllezit mi mos i zof zotin vorr me mra kush me makinë mos e falshin ditën tjetër me merr edhe ke vorri. Një lloj si vëllezit mi. Rëpt e motër. Po çfarë do thëna Petrit Loku më burr? Po çfarë do thëna Petrit, po është zotën. A me me bom, a ndrojmë si ma betër ti, se lam nam. Okej. Është mirë e ke Po, një vëlla, pa dashje quhet kur je esull vëlla, jam shumë dakord vëlla, jam shumë dakord vëlla. Pa Si dashje gjuhët quhet në kur je gjuhën shqipe në aksident. Kur je Quhet esull je pa dashje vëlla, dëmtim bravo pa qoftë dashje, ju si vëlla. është e vërtetë vëlla, ti që i shkruajte këtë fjalë, pa dashje quhet kur je esull vëlla. Ka janë po të frenat e ashtu, e pa dashje quhet kur ti nuk ta kanë tërheq vëmendjen lagja, asnjëherë s'ta ka tërheq vëmendjen policia asnjëherë, nuk ta ka tërheq, nuk ta ka tërheq, nuk ta tërheq, po kur ta kanë tërheq vëmendjen krejt lagja, edhe kur ta ka tërheq vëmendjen dhe policia Pa lea Petrit Loku se lagja del kota Petrit Loku. Para si një shi jave zoti. të Mojsi Dota, para një jave të ka qenë të vra bab e bir, shaj. Bab e bib, Po di bir. Monks. Ka qenë ti vra, bab e bir. Ka qenë ti Gabim, vra. Mos, Ku mos është me shteti? kap djalin baba i vet, ka qenë ti vra të dy prap. Para Ku një është jave. shteti? Ku është shteti? Aty në lashët vet. Shteti ku a? Shteti është majt kodrës e, e diti se që, që do me thënë fjala. Ah, E kanë fajin na. No, nuk po them unë bablok, po edhe na individa do të kena pak ndërgjegje si thonë Është kjo. 100% o vlla. Po ne çfarë të bëjmë do e vujmë, edhe ai do ta vujër. Ta vujt është. Ai nuk është se ato vujt veç me burger. E shpirtnisht që ai njeri nuk bëhet mor. Në kohë Jo, jo. njërë, nuk bëhet mor që ai. Edhe shpirtnisht. Rëp si ishte në gjykat, si tha Mu ma gjyqtarit, mirë me ma mirë më. pritni. Po unë e mys vetën, ja qiro. Unë e mys Mu vetën. pra, mu pra Ai tha atjeri, bish mu në pra atjeri gjykat, si vjen Petrit gjena. Loku, tha Petrit Loku në gjykat, se mos ta zgjasim si ma bet, se rënojmë edhe dika tjetër. Në gjykat, tha ma mirë më vritni, tha sa mbleni me jetu. Shna. Unë i vdekë. Fiksisht, i vdekë mos taj. Ja. Në kohë njëri, po ropte. Po Bojar, fillove ti për si anglisht ose Bojar, na i zhy i luan shumë na rruj leshin me nivel 33. E ca shoku, i ka figurë se si na këtu na betare. A kena e lek kështu me na gjynë e luan, më na rruj leshin. Jo që shtohet anglisht, që shtohet shqip. Pa e ka re. Pingu im, nivel Po ti 33 me më 300 km në orë, po vlla, gabim jam. Mos ma jepshin ish patentën. Po edhe unë rëp Nga 280 kam mos rënë ma këne. jepshin ish patentën, mos ma jepni. A e bëjmë ne Po, dy s'ka- për shefa çuna, qetësoj, o bish, mos të majmë që të ma vetë se rënohet dikush tjetër o zia dhe. Jam gabim unë. Pje ky tjetri këtu, të bë ma bet lepresh nivel 3. Star që, po i ka shoku e bish se unë kam hallet e mia, mu s'më kujtohet as as abetara e rëpte e shtëpisë, nesër nuk e di as që më gjallë ti thu qysh përkthehet anglisht. Zhu i lua në figur, e më keni mu mu, faleminderit. E mirë pafshi më zia. Bashkisht ne lashin e lenerata çuna. Kena hallet tona zia. Unë rritu pi Po. kokra ta natën me më zënë Vllai, gjumi, do ta vujë. i thotë që shtohet anglisht. Ka ka qina në vetë pa e vujt ai se është në burger. Ja. Ai ka shkatru të familjer. Që ja robër se si imagjinohet. Se çka ka ndodhur. Nuk mundesh Pa, se Me nënë e motra Alex Visha për ta mbyll muhabetin që mos prekësh edhe ti o bir se ti ke ke pas hall, më ndodh edhe mu nesër, edhe nuk i di jetës. Alex Visha me më ndodh mu, unë me mra dikush me makinë i dim, ja u la vllezër kushrejve dajve tanët të falin gjakun edhe të vinë edhe në varrim si me qatë vllejëm. Kash. Pa dashje ati Alex, pa dashje. Pa dashje është gjatë tjetër, më ndodh mu ti. Unë ma unë të Petrit Logut të hec më gjumë. Sherë borxhi më kanë tjetë me i vrat 300 vetë për një herë me thyë qafën ma unet. Unë i shkretit të shku me marrë lek me pru me pagujt faturat e mia. A më ka borxh tjetri jo? Mi iku mu ma unë ja Petrit Logu vret 300 vetë. Si që i vrau indiani atje Minnesota 150 vetë për njëri. Po lea Petrit Logu, ai ndodh çdo lloj njeri. Në shqiptarët kur i ndodhi gjë, si më kot faraoni du me harm dham. Po le ma bish ndodh, më i ndodh gjë ndodh mu, mos ndodh ty o Petrit, mos i ndodh Alex, mos ndodh mu. Të zaj Unë një kam frikë të me vetë ajo këtu nuk pini, ha? S'keni pi kurrë, ha? S'keni dalë me Krejt kanë makina të pi, pim, në ha? Pa e keni pas nën Po, kam kontroll, djali, ju faleminderit. 1200 veta. A e keni pas nën kontroll, ju 1200 veta, ha? Nuk Në në pini. motër me, me Nuk jeni 40 tonë kriza, ju vetë në s'më ta ka për i punë bërë, ekonomie, ose ju rani hallë në shtëpi, ha? Ju, ha? E le ma borrena vati Alex, se në në motër me 40 tonë më ka zënë gjumi mu ma unet me pa thysë Ju qafën. keni qep me jetu Po, çuna, në Kisha vraj 100 veta çuna me... Pim me- jena me- musliman, rob musliman jam, po ja shi rob pija, shkardhej motër mu më pjell. E mirë shterri mund të ishte hongër tash. Qa punë ka musliman ka Ba, të mera zia, po le mos u merr me komente të burr, kam vlla burr. Hajde. Mos e vet merr. Kalo A punë janë për bë vetë, fet për si vetë, partia, ja keni shi rob mu më pjell. Të shifsha partini keni bë fet. E kena ndane, katolik dhe musliman i kanë nda, e kanë vu, e kanë vu shnej e Krishtin, këne Allahin, e i ndamne. Kena met me me nda, ba, alër, Është një pjedhën, mos na shav një trapin. Shë ai si më sha, rop më pjedh ku ti ket. Dele e kap një nëjherë, në njoni si e gangstar si vje më sha kot. Hare kap e më thu për thonë, e rrafin ma për një video, edhe mos të foli mo. Ku mos të thanë karin ma burr, vari karin. Le ma burr, ta këta më Po, po, ma thynë, burr, kam po, na fut vetëm po na granata sha. në makinë, Dilon ke makina të pa kur më kanë vu bombe, nesë shqelë që nën më pri friket, ka dalë, Ti musliman, nesë okej, jam hindu, hindu jam. Jo. Hindu, Po, që janë ato me pi, faleminderit, kapi Azia. lopën e besojmë lopën. Qa t'ju thëm, o vlla? Po, Rëp, si hindu, po, më thoshin jemi mu atë, Alex e kaloj. Visha, o Alex, më thoshin mu të kam vu Respekt, bombën në makinë, e futsha qetësin me kujdes kur po ngren bomba makinë, e nesër makinën iksha Florida pa më gjetë asgjë, të më rrej. Po këta të Respekt, fikin mo, dritat më, janë mizerabla. Po çuna, më thot njanit kam vu bombën në makinë, më fus qelësin unë, thash u nes bomba, Iqo vlla, fluturoj, shko, si jeti, kama je mirë vlla, je mirë, si ke kalu vlla. Kom Florida unë, çuna zgjeti asgjë. Mirë vlla, mirë. Ja motrë, po po. Të në kamikaz. Respekt vlla. Sa qef i Po si kam më do më bërë mesazh. Sa qef i kam shqiptarë të re. Fasadën e keni ten ten, 10 10 e keni. Për jashta, për kokë të robëve, jeni 10 10. Kur dilni na për kamera, doni me bon. Mirë ja ke bon, o, o Mirin Max, ja aty, ke bon shumë kur mirë dilni Max, jashta, shumë mirë ja ke bon. dilni se jena milionera, nuk ham Mirë e ke kështu bon. sikur ha ki. Ki? E se është turp, i duhet me hangë me dile kates. Kur shkoni te shtëpia i fitni durt, i qini motrën pill më gjellë, kështu para se mu bë gjella shkoni. Në e kap gjellën tan. Buger, arr, si zagar. Jashta jeni kështu. Zot një i kret ju. E, kre lash, po jetoni jetën sikur duhet jetu. Po shkani, Kur, buger të shtlejnë, motrën e si shi rob, ta buger Të shtlejnë. shpia zvezd nuk kanë Alex. No, që më buger shtlejnë, i shi mo. Një, dy, ja, feja këtu. A gabimi këtu, si e si me dalë mirë në publik. Dhe ti lacën, ti me qira, u qira, unë shkeli, Bëjnë atletët 1000 euro, qifsha rop në pjellë, nuk të, nuk t'i vejnë atletët të ftyrë, më qifsha rop. Kishe sha. Nuk t'i vejnë atletët të ftyrë tonë, se mi po pis. Të bukur. Zagar. Janë të shanë, janë të shanë, Po, janë të me të sharë Janë të qim. sharë qima të burrë, jam ti. Po qa kanë më motor shkërdhemat, më qa kanë Janë më. kurva burrë shanë, kota burrë se s'ki s'ka se lloj. O bla, Unë me kërkan në fund të Ime dhe ne me dalë qëtu, o Petrit. Vrit një, burgim për jetë, psheni. Po, po je o vlla, ka dalni. Gja më i keqe s'ka, mos i notë ku jo zot. Lehtësim për ato fmi, të familjeve, por është shpejt ma kapshit muhabet, se jeta vazhdon, sikur ka vazhdu jeta jonet, jeta e këtij zotnise, jeta e juj, por duhet me kuptu se jena njerëz mbi të gjithë. Jena njerëz Lëni ma çuna mos e. Aj ma po ndroni ma abetin. Ku e kena Albani Kollin herë? të hangër është në mishë.